Do flasim për një emër të shquar dhe konkretisht për generalin Bekim Berisha, i cili është krenaria e Kosovës, e Kroacisë dhe Bosnjës. A ishte pjesë e tri luftrave në Balkan, e të cilat kishin një armik të përbashkët, Serbin. Është luftari vetmi dekoruar nga tre president, dhe për artin e ti luftarak flitet edhe sot, 24 vjet pas vdekjes. Mediat kroate kohë pas kohë publikojnë shkrime dhe video ku lartësojnë figurën e tij. Kroatët e quanën atë shok, ndërsa në Kosovë njihej si Abeja. Në fakt emri i tij ishte Bekim Berisha. Aftësitë e tij të luftës i ka dëshmuar në Kroaci, në Bosnjë dhe Kosovë, ku edhe vdiq. Këtë trim shqiptar, banorët e banovinës e kujtojnë edhe sot, ndërsa guximi Bekim Berishës i kishte bërë përshtypje edhe presidenti të parë kroat Franjo Tudjman, i cili deklaroi: "Ky luftar vlen sa 1000 ushtar kroat." Një tjetër vlerësim vjen nga generali Janko Bobetko. Sipas tij, Berisha është një nga ushtarët më të mirë dhe më të besueshëm që kam takuar ndonjëherë. Bekim Berisha në Kroaci kishte arritur në gusht të vitit 1991 dhe që nga atëherë, për 539 ditë ishte pjestar i ushtrisë kroate. Në vitin 2013, nga presidenti Republikës së Kroacisë, Ivo Josipović, është dekoruar me medaljen e artë. Bekim Berisha është dekoruar edhe nga ish presidenti Kosovës Fatmir Sejdiu, me urdhin Heroi Kombi. A ju vra më 10 gusht 1998, në betejnë e Junikut, mes forcave të policisë dhe atyre ushtarake serbe dhe ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kështu thuhet në publikimin e bërë nga epoka e re, por lidhjet e shqiptarëve dhe kroatëve janë të hershme, me rrënje të thellë në histori. Në regjistrimin e popullsisë të vitit 2011, në Kroaci jetonin 17.513 shqiptarë, ose 0,41% e popullsisë së përgjithshme. Sipas besimit fetar, shqiptarët në Kroaci janë kryesisht musliman, 9.594, ndërsa katolik 7.109. Shqiptarët në Kroaci vinë nga periudhat ndryshme historike. Një pjesë e tyre erdhin trebat kroate në kohën e sundimit Venedikas, sepse një pjesë e Kroacisë dhe Shqipërisë ishin në sundimin e Republikës së Venedikut. Kështu me anë të migrimit të brendshëm mërguan edhe familje shqiptare, nga cilat një numër i madh u kroatizua gjatë shekujve në vijim. Migrimi i brendshëm ka qenë i natyrës ekonomike. Një tjetër periudhë e rëndësishme ishte koha e sundimit osman, o shqiptarët katoliku larguan për në perëndim. Në këtë kohë në Kroaci erdhën edhe tash të quajturit arbreshtë e zarës. Periudhë tjetër është koha e luftrave çlirimtare kundër osmanëve, kur familjet krishtera shqiptare mërguan territoret të çliruara të Kroacisë. Në kohën e Jugosllavisë, shqiptarët mërguan në Kroaci për arsye ekonomike dhe politike, sidomos pas vitit 1945. Mërguesit shqiptar ishin kryesisht nga Kosova dhe Republika e Maqedonisë. Tradicionalisht, shqiptarët e Kroacisë janë marrur me argjendari, filigram, furrabuke dhe me menaxhimin e restoranteve, të tilla si kebabtore, byrektore, ëmbëltore. Sipas dhënave të bashkësisë së shoqatave të vullnetarëve të luftës detare, Kroaci në vitin 1991 e kanë mbrojtur 2579 vullnetarë shqiptarë, nga cilët 86 janë vranë, 37 janë zhdukur, edhe mbi 500 janë plagosur. Ndërta kishte general, Rahim Ademi, Agim Çep, e Devit e Kushtar, si dhe 270 oficer. Sipas autorit mentor Melova, shqiptarët janë meritorë edhe për shtetin e ri kroat, pasi që kontributi i tyre zë vend në historinë më të re të këtij shteti. Kjo është shkëput me luftë nga ish Jugosllavia. Në luftën përballë Serbisë, mijëra shqiptarë veshën uniformën e ushtrisë kroate. Bëhet fjalë për luftën e viteve 1991-1995 për çlirimin e Kroacisë. Fal kësaj sakrifice, mbi 300 shqiptarë kishin pjesë e ushtrisë së Kroacisë në këtë luftë. Sot egzoj statusin e veteranit të luftës në Kroaci dhe se ata janë të dekoruar me autoritetet më të lartë të shtetit kroat. Por në këtë përpjekje për shtetin e ri kroat, meritor në luftë janë edhe generalet dhe oficerët shqiptar, ndër cilët general Rahim Ademi, Bekim Berisha ose Abeja, Esat Çolaku, që ishte komandant i forcave speciale kroate, general Agim Çeku, Amir Muharremi e tjerë.
Për merit në shqiptarve, detaje intereson të ka sjellë dhe aktivisti Arjanit Xhaferi, që si pas rëfimit ti, fillimet e viteve të nëndëdhjeta, a i bashkë me familjet të tjera e gjetë në luft në Kroacis. Si pas ti, fillimi viteve nëndëdhjet, Kroacin e gjetë në luft. Aso kohë unë me familjen time ishim në Karlovac, 56 km një përëndim Zagrebi. Armiku i përbashkët ishte Serbia, dhe pikrisht kjo i nxiti shqiptarët të luftonin krah për krah me kroatët për çlirimin e Kroacisë. Duke i llogaritur shqiptarët si vëllezër të pushkës, Kroacia ka shpallur 10 nëntorin si dita e çlirimtarëve shqiptarë të Kroacisë. Sot në Kroaci jetojnë mbi 17.000 shqiptarë, por janë të dhe në tjera, që flasin se shqiptarët atje janë rreth 30.000. Sipas studiuesve, në Kroaci janë një bashkësi që ka luftuar shumë dhe ka fituar pak. Shqiptarët disa vite me radhë nuk ishin të organizuar politikisht dhe se nuk ishin asnjë deputet në kuvendin e Kroacisë për shkak të përçarjeve të ndryshme politike. Ata me vite përfaqësueshin nga një deputet boshnjak i Pakicave, por gjatë dy cikleve të fundit zgjedhore ata arritën të përfaqësohen në kuvend me deputeten Ermina Lekaj për Laskaj me origjinë nga Tetova. Ermina është një aktiviste palodhur e çështjes kombëtare. Gjithnjë është angazhuar për mirëqenien e shqiptarëve të Kroacisë. Shqiptarët e Kroacisë përbëjnë njërën prej diasporave më të vjetra në këtë shtetëri. Në bregdetin e këtij vendi, shqiptarët kanë filluar të vendosen gjatë mesjetës hershme, para vdekjes Skënderbeut. Gjurmë të shqiptarëve edhe sot gjendën në rrethinat e Zarës, më saktësisht në Arbanas. Njëri prej shkencëtarëve më të njohur të kësaj treve, është ilirologu Aleksandr Stipçevic, i cili ndroi jetë vitet e fundit. Në një tubim, me rastin e 600 vjetorit lindjes Skënderbeut, Stipçevic kishte folur në gjuhën shqipe, mbi figurën e heroit kombëtar të shqiptar. Përveç Stipçevicit, edhe një personalitet tjetër në Kroaci ka priardhje arbanase. Ai quhet Božidar Kalmeta dhe aktualisht është ministri i detit, turizmit, transportit dhe zhvillimit. Kalmeta ka qenë me vite prefekt i qytetit Zarës, dhe njëri prej përkrasve më të mëdhenj të generalit të ratisur, Ante Gotovina. Gjatë kohës kur Kalmeta sundon të Zarën, kishte ndodhur një incident me sati dhe presidentit kroat, Stipe Mesic, i cili kishte refuzuar të atakoj prefektin, nëse ky nuk e heq nga tavolina për tretin e Gotovinës. Kalmeta nuk e kishte heq. Nga vitet 80 deri me pavarësinë dhe përfundimin e luftës, numri shqiptarve në këtë shtet ka qenë më i madh. Duke llogaritur numrin e atyre që kanë pasur punë dhe në panim të përkohshëm, shifra ka rritur deri në 120.000. Me shkatrimin e tregut punës dhe fuqisë financiare, është zvogëluar edhe prania e shqiptarëve në këtë vend. Si faktor shtesë që ka zvogëluar këtë numër, janë edhe problemet që kanë paraqitur organet zyrtare kroate rreth marrjes shtetësisë, e cila sipas shumë shqiptarëve ka qenë një politike pa drejtë që është bërë ndaj tyre. Por mos harroni, në luftën e Kroacisë kanë marrë pjesë shqiptarë nga Kosovë, Maqedonia, Luginë e Preshevës dhe nga Malizi. Një pjesë e konsiderueshme e tyre më vonë janë pashkanitur luftës së ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Pastaj ushtrisë shlirimtare për Preshevën me Medveqen dhe Bujanovc dhe ushtrisë shlirimtare kombëtare në Maqedoni. Gjithsesi, shqiptarët e Kroacisë jetojnë mirë, le të themi, dhe ndjehen të vlerësuar nga komuniteti. Vetëm e shqiptarët e Shqipërisë nuk dim çdo bëhet. Deri kur do vazhdoj kjo gjendje pa shpresë? Faleminderit.